Trupi është një mjet komunikimi, po aq i fortë sa fjala, ai flet. Në rastin konkret pikturon. Procesi i pikturimit me trup për mua është akti më i sinqert. Është një gjendje emocionale e cila më gjurmë. Do preferoja që trupin tim ta quaja një bashkëkrijuesin tim. Trupi im flet më tepër se sa mendja në momentin që mendja ime hesht. Trupi bëhet ai mjeti i botës time të brendshme për të dalë jashtë. Çdo vepër e imja ka një copës të asaj lirie të pastër. Po, klientët e mi kanë ardhur për të tretën dhe për të katërtën herë për të marrë veprat e kuq. Kjo është e mira e këtij lloji arti që unë arrit tek njerëzit të nxjerr atë botën e tyre më të thellë. Në qoftë se arti mua më lejon që ta shpreh veten time në të gjitha dimensionet dhe të shkoj aty ku unë dëshiroj, pa pasur as edhe një lloj pengese, tishe ekonomiku dhe juridiku mua më bajnë me këmbë në tokë. Trupi im quhet një mjet krijimtarie dhe jo një objekt gjykimi. Përshëndetje të gjithëve. Sot jam shumë emocionuar pasi gjendemi në studion e piktores shumë të njohur dhe shumë të talentuar, Stella Rustemaj. Veprat e saj sigurisht gjenden kudo, por aq më shumë njihen për mënyrën e guximshme të krijimtarisë. Ne sot do të flasim për të gjithë këtë procesin krijues dhe për frymëzimin e saj. Stella, mirë se të gjejmë. Faleminderit që erdhët. Ishte kënaqësi për mua të pres këtu sot. Trupi yt gjatë krijimtarisë bëhet vetë peneli. Ndihesh ndonjëherë sikur ti je vepra sesa vetë krijimtaria jote. Trupi është një mjet komunikimi, po aq i fortë sa fjala, ai flet. Në rastin konkret pikturon. Procesi i pikturimit me trup për mua është akti më i sinqert. Nuk ka kalkulime, nuk ka paramendime, thjesht është një ndjesi, është një gjendje emocionale e cila lë gjurmë të mia si artiste dhe jo vetëm, dhe si person dhe si femër. Pra do preferoja që trupin tim ta quaja një bashkëkrijuesin tim. Në çfarë moment trupi yt flet më shumë se sa mendimi gjatë krijimtarisë? Trupi im flet më tepër se sa mendja në momentin që mendja ime hesht. Është ai momenti kur unë jam e zhytur të rësisht në krijimtari dhe nuk mendoj më për as edhe një gjë tjetër. Lëvizjet e trupit janë në mënyrë intuitive dhe përçojnë një lloj dialogu në heshtje të shpirtit me kanavacën. Pra, le të themi që trupi bëhet ai mjeti i botës time të brendshme për të dalë jashtë. Thuhet se çdo artist përsërit një temë të caktuar në çdo vepër të tij. Ti ke një temë, cila është tematika jote? Po, unë kam një tematike cila është në kërkim të lirisë të brendshme. Le të themi, është ai çlirimi i qenjes që vjen në momentin që ne e pranojmë veten me dritat dhe me errësirat tona. Pra, çdo vepër e imja ka një copës të asaj, le të themi, lirie të pastër. A ka pasur një vepër që të ka dhëmbur në momentin që e ke shitur, ose je penduar që e ke shitur, do doje ta kishe përgjithmonë? Jo, në të vërtetë të gjitha pikturat që kanë shitur kanë qenë ato që unë i kam zgjedhur për shitje. Në fakt të gjitha veprat e mia janë për shitje përveç njërës. Po, ajo është një nga pikturat e cilat do jetë për herë në jetën time dhe nuk është në shitje, pavarësisht se kam pasur kërkesa për atë pikturë, ajo nuk shitet. Ka një kuptim më të veçantë? Po, kam një lidhje shpirtërore me të, i përket një periudhe të jetës time pak delikate dhe është si një ka një pasqyrim të thellë të gjendjes time të brendshme aso kohë, kështu që preferoj ta kem në jetën time për herë. E kam në shtëpinë time, e shkoj çdo ditë dhe çdo ditë më transmeton ndjesi të ndryshme. Unë në fakt veprat e tua i kam hasur shumë shpesh dhe direkt sa po shikon një vepër tënde, dihet që aty poshtë do jetë emri jot, është emri Stellës. Identifikohen shumë kollaj. Ta arrish një identitet tënd në botën e artit është një arritje dhe ka qenë një rrugëtim shumë i gjatë për mua. Unë kam 16 vite që pikturoj, po këtë 10 vjeçar, le të themi që pasionin tim e kam zhndruar në profesion. Dhe të arrish në atë pikë në të cilën e shikon një vepër arti dhe e kupton që është i Stellës, jam shumë e bekuar. Dhe falenderuese për të gjithë ata që më kanë përkrahur në këtë rrugën time të gjatë. Për mënyrën autodidakte, ke pasur kritika? Jo, në fakt,
Në dijen time jo. Të gjithë ata që më ndjekin mua si për çdo artist, jo vetëm në fushën e artit pamor, por në gjithçka, ne kemi audiencën tonë, kemi persona të cilët e gjejnë veten në veprat tona. Arti është shumë personal, kështu që gjithkush që vjen tek unë e pranon mënyrën time të rritjes, le të themi profesionale, që është në mënyrë autodidakte. Madje ka marrë më tepër, domethënë të paktën unë si e shikoj, ka marrë më shumë përkraje se sa kundërshtime. Kundërshtime në dijen time nuk ka. Ku ke shitur më shumë vepra, nga cilat vende janë kërkuar më shumë, ose nëse ke disa dhurues që janë të përhershëm që vinë drejtohen tek ty? Atëherë, normalisht vendi ku unë ushtroj profesionin dhe pasionin është Shqipëria, Tirana kryesisht. Këtu janë klientët e mi më të mëdhenj. Pastaj për vendet në Europë, vendet të cilat janë me më shumë kërkesa janë Belgjika, është Austria dhe Gjermania. Pastaj patjetër edhe në Itali, edhe në Zvicër, edhe në Angli kam shitur, po flasim për to vende të cilat kam më tepër kërkesë, kryesisht nga shqiptarët në ato vende. Patjetër që ka pasur edhe vendas, edhe në Lituani më kanë kërkuar. Si mendon, a vlerësohet arti mjaftueshëm? Unë në fakt mendoj se kam thyer një tabu në Shqipëri në lidhje me artin. Unë kam shumë kërkesa dhe jam i bekuar dhe përfitoj nga rasti për t'i falenderuar të gjithë njerëzit të cilët më përkrajnë dhe marrin veprat e mia. Madje doja të dilja tek ajo pyetje që më bëri më parë. Po, klientët e mi kanë ardhur për të tretën dhe për të katërtën herë për të marrë veprat e unë, qoftë për t'i bërë dhurata, qoftë për ambientet e reja që kanë ato në shtëpia të reja apo bizneset e reja. Si lexohen veprat e tua? Cilat janë komentet më të shpeshta që ke marrë? Dua të theksoj që për audiencën time, mënyra se si unë bëj artin, trupi im quhet një mjet krijimtarie dhe jo një objekt gjykimi. Kjo është arritja më e madhe. Kam qenë pak skeptike fillimisht sepse si do pritej kjo nga audienca, por jo, është përkrahur mjaft mirë. Dhe ajo që unë kam dashur për herë ka qenë që jo vetëm të shikojnë produktin final, po kam dashur që ata të shikojnë nëpërmjet veprave të mia një shëmbulltyr të emocioneve të tyre më të thella. Dhe kjo ka ndodhur. Interpretimet që bëhen nga njerëzit të cilët shikojnë artin tim kanë qenë të ndryshme pavarësisht titullit që unë mund t'i kem vendosur. Dhe kanë ardhur në mënyrë shumë interesante dhe mua më kanë pëlqyer interpretimet. Do me thonë, kjo është e mira e këtij lloji arti që unë arrit tek njerëzit të nxjerr atë botën e tyre më të thellë. Çfarë të ka mësuar arti për ty, për veten tënde? A je një tastel? Arti im është një rrugëtim si fizik edhe shpirtëror i cili është në ndryshim të vazhdueshëm bashkë me mua. Ne kemi pasur një rrugëtim shumë të gjatë bashkë dhe të dy jemi rritur si unë dhe arti im dhe kemi pësuar ndryshime të ndryshme. A ke një ritual të caktuar të veçantë që bën përpara se të nisësh një vepër? Duke qenë se unë zotroj teknika të ndryshme, nga ana teknike, secila piktur ka ritualin e vet. Ndërsa sa i përket ritualeve të tjera, di që muzika është një element i cili më shoqëron në përditshmërinë time. Ligj, ekonomi dhe art, si lidhen këto të treja? Në qoftë se arti mua më lejon që të dal jashtë gjithë kornizave, ta shpreh veten time në të gjitha dimensionet dhe të shkoj aty ku unë dëshiroj, pa pasur as edhe një lloj pengese, di që ekonomiku dhe juridiku mua më mbajnë me këmbë në tokë. Le të themi që janë balanca ime. Stella, të falenderoj shumë për këtë bisedë. Faleminderit tjerë. Ne do kemi tani nderin të veçantë që ne të shikojmë nga afër se si ti krijon një vepër. Performanca që unë do bëj tani do jetë një rrëfim i ngjyrës blu. Trupi do jetë mjeti për të realizuar, ndjesi do janë udhërfyesi im dhe ngjyra blu do flasi për Stellën. That nervous look on your face when you're starting to think that you're talking too much. I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up. I like that we've been sitting here, hands moving around the clock, and I still can't get enough. No, I can't get enough. You look in my eyes and I already hope this lasts. Trying hard not to jump, not to move too fast, but we
and I already hope this lasts.